Konfindustria reagon edhe njëherë me shqetësim për çmimin e lartë të karburanteve në vend. Tregu shqiptar i ka reflektuar këto ditë uljet e forta të çmimit të arit të zi në botë, por për kreun e këtij organizmi ulja është minimale, thuajse e papërfillshme. Në tregjet ndërkombëtare karburantet kanë pësuar një rënje prej 300%, ndërsa në Shqipëri vetëm 35%. Administratori i përgjithshëm Gjergj Buxhuku thotë se për ndryshimin e situatës nevojitet ndërhyrja e institucioneve. Çmimi më i lartë, cilësia më e keqe dhe abuzimi me shitjen janë të tre elementë kostoje, shtesë të panevojshme që i shtohet kostos përgjithshme të gjitha produkteve dhe shërbimeve që prodhohen nga industritë shqiptare dhe që rëndojnë drejt për drejt edhe konsumatorin shqiptar, individin shqiptar dhe njëkohësisht ulin dhe efektivitetin tërësor të ekonomisë shqiptare. Aq më shumë gjendet do të jetë e rëndë nëse nuk do të merren masa urgjente nga institucionet përgjegjëse, të cilat janë institucionet që paguhen me paratë e taksapaguesve shqiptar, pra me taksat e publikut shqiptar dhe nuk mbrojnë interesat publike. Fakt është që me ardhin e dimrit, kostot e tilla duhet të eliminohen sa më shpejt në mënyrë që të mos kemi rëndim të situatës përgjegjëse. Por krahas mungesës së pasqyrimit real të ndryshimeve në tregjet e huaja, Buxhuku sheh me shqetësim edhe cilësinë apo volumin e karburantit që tregtohet në vendin ton. Përveç çmimit të karburanteve që tregtohet te ne, i cili është i takon një tregu jo elastik dhe nuk pasqyron uljen drastike të çmimit që është bërë në tregjet ndërkombëtare, njëkohësisht kemi edhe dy elementë tjerë shumë negativ që janë cilësia mjaft e keqe karburantave që tregtohen në vendin ton krahasimisht me vendet e tjera dhe së dyti me abuzimin që bëhet nga rreti distributorëve me volumin e shitjes. Me shqetësim për çmimin e karburanteve foli në mesjavë në emisionin Opinione dhe kryeministri Berisha. Kodi moral i funksionimit tregut është në përpunim me sipër. Shqipëria është një nga më të paktat vende në botë që në prag vitit 30 në Krishtinën vend se të ulin çmimet gjejnë zemër dhe shpirt i rrisin ato. Mekanizma duhet në fyllë. Në rastin konkret, ky është problemi, ka një mekanizm. Autoriteti konkurencës ka në vëzhgim të plot dhe do dalë me vendimet e tij si kartelin e naftës, i cili jam i sigurt që po bën një studim shumë serioz të këtij fenomeni dhe do bëj reagimin e duhur, ka njoftuar, ka informuar dhe do bëj reagimin e duhur. Por me gjitha të, qeveria nuk ka ndërhyrë ende për të stabilizuar tregun e karburanteve me çmime adekuate, ndërsa abuzimet vazhdojnë të rëndojnë çdo ditë në mënyrë direkte në xhepat e konsumatorit.